U kujtohet Bardhel Qaushi, profesor në Rum. Edhe ku jemi shku në vitin e parë të studime, drejta Romake ka dhënë apo? Po, ne kemi pasur fare lekcioni që shtoka që të afër. Si student i ri, e ku shkon në atë kohë po flas tash, nuk e di çu kanë ta djem të vajzat. Po shkresh ku jemi shku në fakultet kemi nuk që jemi gjithdijshëm. Se mosh 17 vjeçar, 18 vjeçar, ta merr mend që di gjitha. Që ne kemi kaluar në atë kohë. Edhe ku jemi shku në amfiteatër, unë më i bindu që s'ka sen që se di. Dhe në aty, së të njëtë në posi farë përkushtimi ndaj kësaj, ndaj librit. Edhe, Bardhel Qaushi, po në thetë kështu që e djemë, e vajza. Këtu, fakulteti ta, e ka vish një funksion. Kur ta kryu, një tha me di qëfar libra du të me lezu. Kur ta kryu, me di qëfar libra du të me lezu. Po. Si janë me miliarda libra të botuara. Ndosh me ditë me zgjedh. Po ti me ditë me zgjedh ato që do. Me ditë me lyp. Kështu që nuk e di. Kështu që librat, librat e kanë qite. Librat e mia janë tjera me të vetë dosjes. Dita që ja qita Albinit. Unë tjera libra kum lexu. Unë kam qenë librat, unë kam qenë me lexu libra, po jo vetëm me libër. Me lexu e me praktiku. Okay, me lexu me praktiku. Cili kryeministër si mas Fatmir Libës ta ka mosh synin ty faktikisht? Unë Kosova? Po Kosovë. Shiqani. Ja më thuje, le pa shiquhesh. Që kryeministra kanë marrë dhe vinë. Jo, jo, desat. Po tash po thot, po kryeministrat janë vinë, se vinë edhe me votë. Po. Do të mësoj na mësuar neve këtu çka s'na çka mos kom na orkë ministër apo president. Nëse të bëhet fare ligj çka s'na vjen, sepse on vullnet, vinë, vjen protona krijuan. Po ne jemi ne jetojmë në kohë, në kohë në bushtetasve. Kjo është më rëndësishme. Ne kemi bushtetas. Tash, tash na vin shpesh. Ne jetojmë, nëse mund të thuhet që amerikan baballarët e pavarësisë. Ne ende jetojmë në kohën e tyre. Ne jemi gjenerata e tyre. Po. Shiko me të nejmë gjenerata të dëmbajtës, e marëm shambull. A që ka shtë ta bona pyti na, disa shkurt të pyti? Po jo, shkurt të pëtë me të ka dalë. Kështë që ne ka dasht fati, që edhe me pasëm babalarët pavarësisë dhe kryeministër. Që ta ke pas hashimit. Hashimit. Po. Pas hashimit e ke pas isën. Po. Pas isën e ke pas Ramushin. Në veç pak. Okej. Lema që të fotografisë. Janë personalitete. Ashtë të vërtet. Që përtejnë i kryeministët. Ju e thjesht, kime zhjo një këmëni se ka rëtë vota, jo, këta kanë përfasu ma tepër se kaqë. Kanë, për shambullë, shimi kanë ruaj epokët. Edhe, kur fletë për ashimin, kime folë, me njështë gjëja parë që të shkanë menjën dy, u që këja dhe shpallë e pavarësis, e treta në kryeministri, e treti, treta gjërë, që të shkanë menjën për ashimin në kryeministri, po para saj është Rambujeja, u dheqe luftës, pastaj shpallë e pavarësis, tani vjenë atë kryeministri. Ku të folë për isën, është kontinuiteti i para luftës, qeveria Bukushi. Pa. Edhe vjenë mas lufta, vjenë kryeta komunës u kryeministri. Folë për Ramushin, për simbol i rezistencës. Pa. Shë një familje, e cila ka dhënë në temelet e shtetit të Kosovës, që kjo para që këtë Ramushi, pas e vjetë e kryeministë. Po. Edhe këtu, kështu që... Edhe Albini, burgje, ishë burgje. Ata. Jo, shë qërën, për... Për du më të dhesë dhe pa... Po, mirë, mirë, për burgje, për ishë burgje, na pra duat duhet me po Adem Demoshin. Kjo popët që ja ka bërë. Adem Demoshin, që dikur që kjo që e folit, s'ka pranu me pas president.